Deri në orën 15, kemi informata se kanë votuar dikun rreth 29% të gjithë qytetarëve me të drejtë vote, pra kemi një rritje të vogël, jo ndo një rritje të jashtëzakonshme, po kemi rritje në krahasim me zgjedhjet e vitit 2017. Si ka shkuar deri në këtë orë procesi? Na raportuar për incidente të vogla, sepse ne në Shqipëri kur flejmë incidente nuk kuptojmë incidente të mëdha, por në fakt Kosova është shumë ndryshe, është një shembull që duhet ndjekur në fakt. Çfarë incidente janë më së shumti për jashtuar pjesën e veriut që u mor vesh në mëngjes, gjatë ditës ka pasur incidente? Na faleminderit për komplimentet, po incidente të vogla ne nën kuptojmë ato mosmarrveshjet në mes të komisionerëve, në mes të komisionerëve dhe vëzhguesve apo ndoshta edhe ndonjë tentim për ndonjë manipulim të votës. Pra këto janë ato incidente të cilat kanë ndodhur gjatë ditës, nuk janë incidente pra, që mund të cënojnë procesin, nuk kemi njerëz të arrestuar, kemi dy komisioner të cilët janë arrestuar në mëngjes, pastaj kemi disa të cilët janë intervistuar dhe pas intervistimit do të lirohen për procedurë të rregull, pra nuk ka diçka thash që e ka cenuar apo e ka deviju në mënyrë të dukshme procesin zgjedhor. Nuk u thurë të këtë numri, në këtë orë jemi në denorën 15, më sajtë jemi 29%, për që mëri tuaja më të mira, ja, sa më nëshkoj këtë numër? Po, zakonisht, trendi është në rritje në orët e fundit, pra të parambylljes së vendvotimeve, dhe nëse vazhdon me këtë trend, unë shumë shpresoj që ndoshta do të kemi t'i afrohemi për herë të parë ndoshta edhe 50%-shit. Nuk e di, kjo është vetëm një supozim, por natyrisht ka një trend të rritjes dhe në orët e fundit qytetarët rendin që ta zën ditën dhe të votojnë. Një rezultat paraprak, kur parashikohet që ato të bëhen publike? Po ne presim që dikon rreth orës 9 të fillojmë të japim rezultatet ashtu siç na vijnë nga qendrat e votimit, po gjithsesi tek teknika shpesh herë ato parashikimet nuk dalin dhe nuk mundemi shumë të jemi të sigurt, po gjithsesi shpresojmë që dikon rreth orës 9:30 të fillojmë të japim rezultatet e para.